Këta janë turistët më të veçantë dhe të paraqitur në Shqipëri. Me rulot dhe makina të vogla, vjetra të rinj nga Europa grumbullohen në zonën e Vil Bashtovës për festivalin që njihet si Illegal Techno. Të gjithë flasin për drogë, marrëdhënie seksuale në grup dhe festa të shturura. Por çfarë ndodh vërtet në këtë fshat të vogël pa kilometra larg Kavajës? Një ditë të tyre ata e shpjegojnë më mirë vetë. Kemi ardhur që në dy shtator. Gjatë kësaj kohe kemi bërë shumë gjëra. Jemi larë në det, kemi frekuentuar restorantet e zonës, kemi kërcyer dhe dëgjuar muzikë. Kemi pastruar plazhin. Ne jemi të lirë. Të jetosh kështu të thotë mos kesh një rutinë dhe çdo ditë është ndryshe. Të gjithë gatuajmë mëngjes, drek e dark, por se çfarë ndodh ndërmjet varet nga momenti. Ne shijojmë momentin. Jemi një grup shokësh, kemi një afshë kemi ardhur nga Franca. Ne udhëtojmë në vende të ndryshme për 3 muaj. Kërcejmë, këndojmë, bëjmë plazh dhe gjithçka tjetër që një turist normal do të bënte. Ata qëndrojnë në një zonë që e marrin me qira dhe mbi të gjitha në një vend që mund ta pastrojnë. We basically came for vacation. Because there is this big technival. Ne kemi ardhur për pushime, kemi ardhur të festojmë, të kënaqemi, por edhe të respektojmë njerëzit vendas dhe mjedisin. Prandaj njerëzit si ne e lënë gjithmonë vendin më të pastër se sa e gjejnë. We always let the place cleaner than we found it. All people clean the beach as Plazhi këtu ishte shumë pis dhe ne e pastruam. Ne pastrojmë kudo që shkojmë sepse ne ecim këmbë zbathur. Kjo është shtëpia jon për aq kohë sa qëndrojmë këtu. Prandaj është e rëndësishme për ne të jetë e pastër. Ne pastrojmë sepse mendoj që është diçka që bëhet në respekt të natyrës. Ne vim këtu për të përdorur këtë hapësirë që nuk është e jona, por përse të mos e lëmë atë më mirë se sa e gjetëm. Të informuar për opinionin që populli shqiptar ka për ta, ata kanë një mesazh për të dhënë. Unë nuk e kuptoj pse shqiptarët mendojmë se ne jemi të këqinj dhe kjo që ne bëjmë është e keqe. Pse? Ne sjellim para, bëjmë turizëm, qëndrojmë shumë ditë dhe madje edhe pastrojmë plazhin. Ne nuk po bezdisim askënd. Pse ata mendojnë se është problem që ne të qëndrojmë këtu? A e din ata se këtu vijnë edhe shqiptarë të cilët shijojnë festat bashkë me ne? Prandaj, jo, unë s'mendoj që po bëjmë diçka të keqe.